Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! E keni të gjithë në shtëpi, ky produkt ka që i thjesht kuron dhimbjet e reumatizmës përgjithmonë. Uthulla e mollës perceptohet si një kurë natyrale, kundër shumë sëmundjeve dhe lëndimeve të lëkurës. Uthulla e mollës përmban shumë vitamina dhe antioksidantë të cilët i vijnë ndihmë organizmit të shërohet. Sipas të dhënave, ajo rekomandohet veçanërisht për uljen e sheqerit në gjak, kolesterolit dhe dhimbjeve të stomakut. Së fundmi ka disa studime që tregojnë se uthulla e mollës mund të përdoret me efikasitet edhe kundër reumatizmës dhe artritit. Si të përdorni uthullën e mollës kundër reumatizmës dhe artritit? Mënyra më e zakont për të përdorur uthullën e mollës kundër artritit është pirja e saj, por duke qënë se uthulla e mollës ka një përmbajtje të lartë acidike, këshillohet që ta tresni atë në ujë dhe më pas ta pini. Nëse do të tresni 2 lugë gjelle, uthull molle në një gotë ujë. Një tjetër mënyrë e rekomanduar është edhe aplikimi i uthullës në lëkurë me pambuk. Ky trajtim këshillohet të bëhet 2 herë në ditë. Edhe në këtë rast, uthulla rekomandohet të tretet me vaj bartës si që është vaj i ullirit. Përzjeni në sasi të barabarta vaj ulliri dhe uthull molle dhe masazhoni vendet ku ju keni dhimbje. Masazhoheni me uthullën e mollës, por jo më gjatë se 30 minuta. Sipas studimeve mjekësore, rekomandohet që njerëzit të tregojnë kujdes. Aplikimet direkte të uthullës së mollës në lëkurë mund të shkaktojnë irritim të lëkurës dhe përkesim të inflamacionit. Gjithsesi rekomandohet që përpara aplikimit të trajtimeve alternative të dhimbjes ndaj artritit ju të konsultoheni më parë me mjekun tuaj. Kurat natyrale të përdorura krahas medikamenteve nuk ofrojnë qetësim të dhimbjeve dhe as nuk zëvendësojnë mjekimet të rekomanduara nga mjeku juaj. Si të përdorni hudhrën kundër reumatizmës? Këto janë simptomat e artritit reumatoid. Dhimbja e kyçeve është simptoma kryesore e cila karakterizon këtë sëmundje. Dhimbja në fillim nis tek gishta dhe më pas përhapet tek kyçet, shpatullat, ijet dhe gjunjët. Dhimbjet e kyçeve të dorës janë një tregues i rëndësishëm në diagnostikimin e kësaj sëmundje. Ndjesia e ngurtësisë. Sipas të dhënave, kjo sëmundje shoqërohet edhe me ndjesinë e ngurtësisë së kyçeve e cila shfaqet që në mëngjes. Zakonisht njeriu e ka të vështirë lëvizjen në kyçe. Ëntja, në fillimet e saj sëmundja shfaqet edhe me ëntjen e kyçeve dhe gishtave të dorës dhe gjithashtu të këmbës. Nxehtësi e padurueshme, një gjë e tillë mund të mos jetë shumë e dukshme, por kyçet e prekura nga inflamacioni ndihen shumë të nxehtë në prekje. Mos funksionimi kyçeve. Sipas të dhënave, kjo sëmundje pengon kryerjen e aktiviteteve të përditshme. Nëse ajo prek kryesisht gjunjt, ju mund të keni vështirësi të ngjisni ose të zbrisni shkallët. Lodhje. Të gjithë njerëzit të cilët vuajnë nga reumatizma ndihen tepër të lodhur. Humbja e masës muskulore. Nëse vini re një rënje të masës muskulare ose forcës dhe qëndresës, duhet që të konsultoheni me një mjek. Rënja e masës muskulare zakonisht ndodh një vit pas shfaqjes së sëmundjes. Si të shfrytëzoni hudhrën kundër reumatizmës? Shtypni 2 thelpi hudhër dhe kalojni ato në mikser. Shtoni në mikser një limon të qëruar dhe një lukë çaj me mjalt. Grijeni bashk,
kurën pieni gjatë gjithë ditës. Mënyra e dytë është të përzjeni 2 thelpi hudhër të shtypur me 2 lugë gjelle me mjaltë. Shtoni ujë sipas dëshirës dhe lëngun pieni sa herë të dëshironi. Mënyra e tretë është të fërkoni gjymtyrët me hudhër. Keni kujdes sepse nëse hudhra mbetet në lëkurë për shumë kohë, mund të shkaktoj djegje. Sipas preferencave, hudhrën mund ta shtoni edhe në ushqimet tuaja të përditshme. Një alternativë mirë është që të shtrydhni 2 limon dhe ta përzjeni në mikser me 2 thelpi hudhër. Kura duhet pirë nga një lugë çdo mëngjes me stomakun bosh. Pluri i trëndafilit të egër për kurimin e dhimbjeve të reumatizmës. Në Shqipëri, rastet e pacientëve që vuajnë nga reumatizma janë në rritje duke prekur edhe moshat nën 30 vjeç. Shkak është stili i keq i jetesës dhe keq ushqyerja. Reumatizma është një sëmundje e cila ka të bëjë me dëmtimin e kyçeve të trupit, të cilat në çdo lëvizje të trupit shkaktojnë dhimbje. Mjekët deklarojnë se një regjim i dobët ushqimor dhe mungesa e aktivitetit fizik janë dy faktorët kryesorë që sjellin probleme me kyçet. Shumë studime të mirë njohura mjekësore kanë dalë në përfundim se përdorimi i trëndafilit të egër në formën e plurit ose pudrës redukton në 90% të rasteve dhimbjet nga reumatizma. Trëndafili i egër konsiderohet si një nga bimët medicinale më të mira përsa i përket lehtësimit të dhimbjeve të reumatizmës, duke ndikuar në shëndetin e kockave dhe në forcimin e tyre. Kura efikase shumë e vlerësuar nga mjekët për largimin e dhimbjeve nga reumatizma. Pluri trëndafilit të egër, jashtë i ta përgatisni dhe cila është doza e duhur. Plurin e trëndafilit të egër mund ta gjeni në farmaci si një suplement në dyqanet organike, por gjithashtu mund ta përgatisni edhe vetë. Mjafton që të keni një sasi të konsiderueshme trëndafilash të egër, të cilët duhet të jenë shumë të thatë. Shtypeni ato fort në një havan guri e në posaçme guri për të bluar erza dhe më pas kalojni në një sit kuzhine për të përftuar pluhurin. Doza e rekomanduar ditore për përdorimin e pluhurit të trëndafilit të egër është 5 gram në ditë. Rekomandohet që të përdoret për 1 deri në 3 muaj dhe mund ta konsumoni të shkrirë në një gotë me pak ujë ose direkt duke e gëlltitur. Megjithatë, përdorimi i trëndafilit të egër pluhur për reumatizmës dhe doza e tij nuk duhen marrë pa u konsultuar më parë me mjekun tuaj. Çfarë tregojnë studimet? Nga një eksperiment i zhvilluar në Britaninë e Madhe nga Instituti për Kërkimet Shkencore ndaj sëmundjeve reumatizmale, ka rezultuar se pacientët të cilët ishin me osteoporoz 3 javë pas përdorimit të suplementeve me trëndafil të egër patën një përmirësim të dukshëm në reduktimin e inflamacionit të kyçeve dhe dhimbjeve të tyre. Bazuar në këto rezultate, ekspertët rekomanduan përdorimin e suplementeve të trëndafilit të egër pluhur për pacientët të cilët vuajnë nga artriti për një periudhë 1 deri në 3 mujore. Mirë po duhet të dini që para se të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj për të marrë trajtimet e duhura në bazë të gradës të sëmundjes tuaj dhe asnjëherë mos i anashkaloni medikamentet e rekomanduara. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton.
shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!